Gastronomët prej Zenas thonë se masat e reja do të na dëmtojnë edhe më shumë, pasi që diri më tani u bën në plot 3 vite, tani më jemi duke u përballuar me problemat e këtilla. Ata pohuan se masat e fundit pa dyshim se do të na dëmtojnë. Përbes me këtë çështjen e mbylljes e gastronomisë na kanë dëmtuar që 3 vjet pa ndërprer, nuk pa di, është shumë problematike puna, zaten situata nuk është e mirë hiq. Përveç kohës së dimrit që përna ndikon, plus kjo mbyllje është do nën me humbje të mëllajena. Edhe nuk e kanë qarcu, as delivery nuk kena me sa përsho. A ka pas që qata ju janë kesa lidhë me këtë, se të shqinë se kanë paralemu dhe protesta? Për di, bishalla bëjnë protesta, duhet mu me reagu se nuk është qitë situata mirë. Ishtë, në është adhe përna damtojnë, përshka këse është një formë që po realizohet jo arsyshëm, do shta kisha me thonë. Kjo është ma e qudishmja. Po mba dhe në ora 9, orari punës, në 10 penalet, ko është të diferenca me pënua dhe 2 orë ma shumë ose jo, ose realisht me ndoj se veç për në damtojnë. Kjo është ajo që me ndoj une. Kurca ta thanë se nëse merem i vesh, do të ngritemi edhe në protesta për të kërkuar të drejta tona. Së vërtet, po dëmtohemi shumë, thanë disa prej tyre. Dëmtojnë shumë, ola. Dëmtojnë shumë. Se nuk ka një problem këtu që vit me mbyllë gastronomin. Jenë shkollat, jenë dosenet tjera. Dosenet tjera jenë. Gastronomin nuk... personalisht më se... E dëmtojnë se kanë gjithë arsye në vishte gastronomia, nuk është e arsyeja. Jenë ndo arsye tjera që du të mi gjithë të tjera. Më vërtet, por këto masat e reja, du më thonja, kanë qenë shumë kunder nesh, sepse du më thonë, në momenti që lokalet dhe mbyllën sa më herët, këto në kanë ardhë shumë edhe në dëmtimin tonë edhe gjëndja është të shku gjithmonë gjdo herë e më keqë. Realisht, du më thonë, kemi pasë dhe disa organizimet shumë të du më thonë, sa i përket edhe organizatës e SNAV, do më thonë ku edhe jemi mbledh, kemi diskutuar shumë çështje të ndryshme edhe në favorizimin ton, por do më thonë edhe qeveria duhet me marrë sa më shumë parasysh edhe do më thonë kërkesat tona. Jo vetëm do më thonë shkojnë me mendimin e tyre se kanë ardhë do më thonë shumë në gjendje të keqe kemi ardhë ditë të sotit. Qeveria Kosovës sot ka miratuar masat e reja kundër COVID-19. Masa këto që do të hynë në fuqi qysh sot, po ju kujtojmë se disa prej masave ishin që ora policore zgjatet nga 22 deri në orën 5 të mëngjesit. Orari gastronomisë fillon nga ora 21.